Përshëndetje, shikues të nderuar, me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Vizita e ndërmjetësit të OKB-s për çështën e emrit me tunimis në Athinë dhe Shkup sot dhe nesër i ka dhënë epitet kësaj jave si javë kyçe për procesin e zgjidhjes së çështjes së emrit. Pas dy dekada e gjysmë, palët negociuese në tryezën e bisedimeve diskutojnë për 5 propozime të mundshme për emrin e ardhshëm të Maqedonisë. Si në Shkup, po ashtu edhe në Athinë, në këtë periudhë po kërkohet konsensus i gjerë për zgjidhjen e problemit, por krahas sinjaleve pozitive për gatishmërinë e arritjes së një kompromisi, në të dyja vendet ka çarqe të caktuara që në një mënyrë pengojnë arritjen e një zgjidhje që do të ishte e pranueshme për të dyja palët. Por pa marrë në përgjithësi, si asnjëherë më parë, në sipërfaqe po zbizotron bindja se më në fund Maqedonia dhe Greqia do të arrijnë një marrëveshje. Panelistë të ftuar sonte në argument ku do të diskutojmë për çështjen e emrit janë Albert Musliu, analist politik, po ashtu edhe Ismet Ramadani, analist politik. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në argument. Vizita e ndërmjetësit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për çështjen e emrit me tunimis në Athinë dhe Shkup po vlerësohet si një javë kyçe për fillimin e zgjidhjes së çështjes së emrit. Çka mund të pritet nga kjo vizitë e fundit, zotë Ismet? Po mirë, unë mendoj se po hym në një fazë të rëndësishme pra sa i përket çështjes së zgjidhjes së emrit, respektivisht gjetjes së atij kompromisi. Ashtu dhe si që paralajmërua me tunimit si ndërmjetës ka intensifikuar pra bisedimet, respektivisht ndërmjetësimin me propozimet e ti, dhe kjo javë keni të drejtë që thoni se është kyçe për faktin se do t'jep një kahje definitive drejtë zgjidhjes në çështjes së emrit. Kuptohet, mos ta marrim këtë se do jetë punë e lehtë, sepse megjithatë është një çështje mjaft e ndihshme, si për Maqedoninë ashtu edhe për Greqinë. Dhe nëse kemi parasysh se ky problem një kohë gjatë është biseduar, dhe duke i marrë parasysh edhe reagimet, deklaratat kontradiktore e kështu me radhë, por ajo që i mund të gjitha këto është vullneti, dëshira dhe çësia e sinqert për ta zgjidhur problemin, që në këtë rast sigurisht se reflekton nga dy kryeministrat, të cilët kanë shumë punë pra për t'i bindur edhe bashkë funksionarët ose udhëheqësit shtetëror këtu dhe në Greqi. Dhe me ndihmën e faktorit ndërkombëtar që si duket po kyçet seriozisht në këtë problem, jam optimist se do gjendet zgjidhje. Zoti Albert, deri më tani po mbahet ai premtimi që u than se intensifikimi dhe takimet do të shpejtohen, pothuajse në çdo muaj do të kemi takim, dhe sidomos ky takim, vizita e meqenimit në Athinë gjatë ditës së sotme dhe nesër pritet që të qëndrojë në Shkup, po vjen më një pas takimit të mbajtur në Davos mes kryeministrit Zaev dhe homologut të tij grek Tsipras. A do të thotë kjo edhe një shtytje plusse edhe negociatat në përgjithësi po e rrisin nivelin e takimeve dhe negociatave? Unë kam bindje se takimi në Davos ishte ai konfirmimi i përkushtimit të dy palëve, veçanërisht të dy kryeministrave, për të vazhduar me gjetjen e solucionit. Edhe mendoj se tash në periudhën që vjen do të përshpejtohen gjithë aktivitetet, si takimet ashtu edhe sigurisht punët e grupeve punuese, gjetje e moduseve, në cilën drejtim do të shkohen. Mendoj se kjo javë është java e cilës jap kahjen. Mos harrojmë këtu kemi dy procese, njëri proces është i si të them orientimit ka disa solucione të emrave, të cilat do të përpunohen periudhën që vijon, a pjesa tjetër e punës, cila mendoj se është ajo më e komplikuar, është teknika si ajo do të bëhet, edhe niveli deri ku do të shkohet. Mos harrojmë disa termine janë të cilët plotësojnë nevojën, shtyjnë nevojën për përshpejtim të procesit, edhe mendoj se ne do të shohim një dinamik shumë më të madhe
periudhën që vion, por mendoj se kryesorja këtu është që javën e kaluar u mora e konfirmimi dhe përkushtimi i kryeministrave. Ne tash nga se jemi djeg prej qumshtit do t'i frime dhe daltit edhe çdo devim nga ajo linja ideale do ta marrim me shqetësime dhe do të frigohemi se eventualisht mos se ndërpret procesin, jam shumë i bindur se procesi ka marrë një kahje të caktume dhe ka marrë një intensitet caktum. Jam shumë optimist se kësaj radhe nuk do të hasim ndonjë një mur si që hasim 2008, nga se të gjithë palët, veçanërisht ato të cilët janë ma relevant, janë shumë të kujdesshëm edhe qëndrimet atyre. Unë e kam dëgju edhe paraqitjen cilën e kishte kryeministri Tsipras, asnjë detaj i fjalimit ti nuk më dha të jemi shqetësuar se nëse përkushtimi vazhdon edhe të anajon, se do të mungoj të pala greke. Normalisht, të paraqitja ti kishte disa vërejtje edhe për sjelljen jo korekte disa antarëve të opozitës në Greqi, mos harrojm çështja e emrit Maqionis është çështje mbi cilën janë ndërtu karriera si në Maqioni ashtu edhe në Greqi, kemi pas një kryeminist i cili u lansua në politikë lidhur me këtë temë, a e shohin se nuk është larg edhe tendenca e opozitës greke, veçanërisht partisë më të madhe, që të filloj eventualisht të rregulloj rejtingun e vet në sap të njëri prej partnerit kryesor të koalicionit, zoti Tsipras, nga se atë ka edhe konkurentin kryesor në skenën politike në Greqi. Zotri Smet, në takimin në New York, për herë të parë palët të bashkëbiseduese, në tryezën e bisedimeve patëm 5 propozime konkrete, për të cilat më pas edhe palët negociuese kanë diskutuar. A vlerësoni se janë të mjaftueshëm vetëm ato propozime dhe a mund të ketë ndonjë ndryshim në të ardhmen që ky numër të redukohet apo të shtohet edhe me ndonjë propozim të ri? Po, unë mendoj se mjaftojnë ato 5 propozime. Të nisin në çfar forme dhe si do vehen në përdorim, do të diskutohet edhe më tutje, kuptohet. Por mund të ketë pra hapësirë për një përzgjedhje të njërit nga ato propozime. Tashë aty ka disa finesa në të cilat janë ndoshta teknike, po edhe që kanë edhe peshën e vetë. Më shumë bëhet problem se në çfarë gjuhë do përdoren, në çfarë situata do të përdoren dhe ajo që deri më tani e kemi të qartë, vazhdon qëndrimi i Greqisë në erga omnes, pra për një përdorim të përgjithshëm një emër, dhe si duket ata në këtë drejtim nuk e kanë ndërmend të lëshojnë pe, aty e kanë atë vini kuqet e tyre, ajo që tani është për të diskutuar dhe për të mirëpritur, është fakti se definitivisht shumica absolute në Greqi, më thënë edhe partive politike, ato që kanë pesh, kuptohet, si parti politike, lejojnë, pra mund të marrin bile edhe një qëndrim oficial i Greqisë, lejojnë që emri Maqedoni të ekzistoj dhe më tutje në ato referenca, qoftë me referencë geografike apo me kohë, së që është fjalla Maqedonia e Re ose Republika Maqedonisë në Klap apo Tire Shkupi, po edhe ato geografike. Ato geografike ndoshta duhet pak të konsultohen edhe me Bulgarinë, sepse tani nuk kemi ndonjë reagim oficial të Bulgarisë në lidhje me emrin Republika Veriore e Maqedonisë, por një kohë ka pas reagim në Bulgari, në kohë kur edhe raportet me Bulgari nuk kanë qenë aq të mira, për shkak se një pjesë e territorit Maqedonisë, Maqedonia e Pirinit, që i thonë, është edhe në Bulgari, dhe i bie si në veri pak, por si do që tjetë ka vend, dhe me thonë të manevrohet, mbaret nda këtyre 5 propozimeve si emra,
dhe sa i përket emrit, mendoj se nuk do jetë shumë problem, sa problemi do të, ose shtizat do të thyjen në krejt këto bisedime, në atë ç'është irredentizëm, apo çka nuk është irredentizëm, dhe mënyra e përdorimit, sepse ka kërkesa, të bazë të asaj që pojmojmë si informacion, që transkriptet t'jenë vetëm në gjuhën maqedonishte, originale. E aty është problem ku edhe shqiptarët duhet ta kenë fjallën e vetë, sepse me gjitha te, në qo se insistojnë ato në emërtim qirilik, themi, në të shkruat ose në transkripte, atëherë sigurisht se edhe subjekti shqiptar duhet ta ketë fjallën. Po, në më vonë pak do të përqëndrojmë edhe në qëndrimet e partive politike shqiptare sa i përket të çështjes së emrit. Po, zotë Albert, në fillim, në opinion u kryua si një farbinje se vetëm ndrohet emri. Mi po si që po afrohet edhe zgjidhja e këti problemi, po shife se kjo çështje është tetë ndërlikuar. Sot për herë të parë, Ministri Punëve të Jashtme i Greqisë, Nikos Kocias, flet për përmbajtjen e pakos për zgjidhjen e çështjes së emrit, ku ai në mënyrë taksative numron 4 kushte, 4 pikat e cilat duhet të zgjidhen që të jetë ajo zgjidhje e pranueshme si për palën greke, po ashtu edhe për atë maqedonase, ku ai në rend të parë përmend ndryshimin e emrit, 2 irredentizmit, 3 marrëdhëniet ndërkombëtare dhe masat për agjent pozitive. Nuk janë këto, asnjëra prej këtyre pikave nuk janë kontestuese. Edhe gjithkanë të bëjnë, domethënë, një prej vërejtjeve më të mëdha të Greqisë, apo lidhur, apropo me atë periudën e antikvizimit cilën ne e kishim, ishte dhanja e disa argumente, cilët Greqia në mënyrë maksimale i përdorte, ne flasim për diplomaci të organizuar mirë dhe me eksperiencë, pikrisht irredentizëm e quajnë ato çdo tendencë që gjithë regioni i Maqedonisë, dhe me thonë i teritorit Maqedonisë, mos harrojmë nëse mbi 50% e teritorit të asaj Maqedonie teritoriale, për cilën flasim është në Greqi, dhe çdo tendencë të unifikimit të atij territori nëpërmjet historisë, nëpërmjet përvetësimit, nëpërmjet atyre hartave të cilën ne jo rallë herë i kemi pa edhe mbas ministrave të jashtëm, ato e prezentojnë si tendencë irredentizmi dhe si tendencë, domethënë si aspiratë territoriale ndaj një pjese të Greqisë. Unë mendoj se qeveria e tashme ka një gatishmëri maksimale spaku me atë periudhë të antikvizimit të pastrojnë punët, ka një përkushtim qeverisë së re për të bërë disa hapa pozitiv, mos harrojmë edhe në Davos, kryeministri Zaev tha se do të ndryshojnë emrin e aeroportit, emrin e autostradës, besoj se edhe me disa nga këto busta që gjenden në përshkup, do të ketë ndonjë veprim, tash nuk mund ato takimin e parë të thonë gjithë sende që do i bëjnë, se është, megjithatë është një proces negociatash, po kjo ndërlidhet edhe me fazën e katërt, me ndërtimin e agjendës pozitive. Agjendës pozitive, ajo sigurisht agjenda pozitive do shkon edhe në librat e historisë, në atë gjithë vokabularin edhe në procesin e arsimit, cilit e ne është përdorë në të kalumen, edhe nuk do të shofim të ajo si diçka të keqem, veçanërisht ne në Maqedoni, po veçanërisht ne shqiptarët, mos harrojmë se në për librat e historisë, në për procesin edukativ arsimor, ne kemi pa anomali të gjitha lojeve, ne shqiptarët e dim ato cilët kam pas të bëjnë me ne. I kemi përjetu, unë e di për një shkollë këtu në Shkup, ku nxënësit turqë për shembulli kanë që të këndojnë për ditën e patronazhit këngë, cilat kanë qenë absolutisht kundër komunitetit turke, kështu më ratë, dhe më thonë ato veti cilat ne edhe i kemi mundet edhe i kemi trashigu prej komunizimet edhe janë inkuraju në atë fazën e partë atit nacionalizmit pak romantik në Maqedoni, duhet të i kalojnë edhe mendoj se pikërisht përshka këta saj është edhe pika e katërt. Sa i përket emrit, nuk është ndë një diçka e mshëft se pala greke insiston në Erga Omnes, por mendoj se aty e në ato finese, si ajo Erga Omnes do të definohet. Unë kam informata se flitet edhe për tre nivele të emërtimit. Njëri është emërtimi ndërkombëtar, njëri është emërtimi mbrendshëm edhe emërtimi tjetër është ai bilateral. E tash, transkripti Maqedoni
në gjuhën Macedone, unë mendoj se mund pak tjetë edhe kontestus për Greqinë, se në ndëgjim, edhe ato e shkrujnë në të njëjtën mënyrë edhe e prononcojnë ju, edhe në për protesta, e ndëgjoni se ato në këthujnë Macedonia, ato thujnë Makedonia. Ashtu që mendoj se edhe aty do të gjenë mënyrë se si të kalojnë edhe nuk është ajo shkak për t'i prish negociatat. Problemi më i madh do të paraqitet në nas se si do të prezentohen këto solucione lidhur me atë cilën ne ndëgjojmë prej fillimit kontestit, po vitet e fundit me një intensitet pak më të madh, ndikimin e kësaj në identitetin e një komuniteti. Fatkeqësisht ne garanturë e kalume, VMRO dhe Pomoneja, arriti të imponojnë në atë mendimin publik lidhjen e emrit shtetit me identitetin të një komuniteti, edhe mendoj se pikrisht ajo është ajo edhe cila i ngren emocionet, edhe shqetësimet, po edhe frikat të disa qytetarë, se jo mund të humbet identiteti e kështu me radhë, edhe ajo do të jetë punë edhe institucioneve shtetënore, po edhe opinionit publik, që këto sende të demistifikohen, që jetë e qartë që shka do me thonë të kesh emnin Maqedonia veriore, si ndikon ajo në identitetin personal, mos harrojmë ne se asë njeri prej bashkëqytetarëve tonë Maqedonas tash nuk është fajromist, se ne në relacion me Kombet e Bashkume nuk e kemi emrin Republika e Maqedonis, e kemi ish Republika e Jugoslave e Maqedonis, edhe ajo nuk ka ndiku në komunikimin e mbrenë që në pas në identitetin e bashkëqytetarëve tonë. Po në Kombet e Bashkume të gjua zyrtare shkruan gjua Maqedone, po shteti mbi atë gjuhë shkruan se ishte Republika e Jugoslave e Maqedonisë. Pra e them, si ki problem është problemi vjetër, edhe gjitha ato stereotipe, gjitha ato paradigmat që janë ndërtu, janë zhvillu, po në disa raste edhe janë keq përdorë për ndërtim karrierës politike, do të duhet demistifikohen një periudhë relativisht shumë të shkurt. Po nga ana tjetër merr një optimizëm se edhe gatishmëria e qytetarëve për të spakun Maqedoni, po besoj edhe në Greqi për të kalimin e këtij kontesti është shumë më e madhe dhe gatishmëria shumë më e madhe tash, ashtu që nuk besoj se do të tërhiqen palët aq kollaj me problemin e parë që do të paraqitet, se gjithë janë vendishëm se kjo është problem madhor spaku për këto dy shtete, më nga ana tjetër nuk pres edhe ndonjë revolucion si të kushtimisht qytetarësh, kur do të jetë më e qartë se cili është drejtimi cilin do të vazhdojnë negociatë. Këtë deklarat për 4 elementet e pakos për zgjidhjen e emrit, ministri Kocias i ka dhënë pas realizimit të takimit me Metjunimit sot në Athinë. Mirë, po gjatë ditës së sotme kemi edhe reagimin e Ministrisë së Punëve të Jashtme të Maqedonisë lidhur me deklaratën, duke vlerësuar se tani nuk është koha dhe momenti që të jepen këto propozime në opinion, zotërisme. Po shikoni tash mënyrën e veprimit të institucioneve, ne nuk mund të diktojmë në Greqi si të funksionojnë ata dhe si funksionojnë këtu. Ndoshta edhe ata e kanë bërë me qëllim se si do të jetë reflektimi brenda për mrenda pra në Greqi. Dhe ashtu si që tha dhe Alberti, unë mendoj se ato 4 pika nuk jenë edhe pika që duhet të na friksojnë, duke se dhe reagimi Ministrisë Punëve të Jashtme është në drejtimin se ndoshta më mirë është të bisedohet pra në ambientet mbyllura ose mos të dihet në opinion derisa vazhdojnë bisedimet, dhe kështu më duket ngjajshëm, ka pas mendim edhe vetë me Tunimit, por nëse i ndëgjojmë ndoshta është mirë se përgatitemi të gjithë ata të cilët do marrin pjesë form direkte apo indirekte për të komentuar dhe për të shtuar, sepse prononcimi i ministrit të jashtëm të Greqisë në fakt me këto 4 pika nuk është në stilin mere ose lere, por jepet mundësi diskutimit dhe diskutohet atje, diskutohet këtu. Ne aty çka kemi? Domethënë kemi çështje emrit, ne e dimë se duhet zgjidhet çështja e emrit. Irredentizmin është çështje e cila po përsëritet dhe ndër çështjet ndoshta edhe më të rëndësishme për Greqinë, sepse kur është fjala e irredentizmit, këtu duhet ta kemi parasysh se të dy shtetet duhet, ose të dy qeverit, duhet të shkarkojnë atë ballast
këtë njëri morë kjës, themi me histori dhe mitologi, më thënë, du të qlirohen prej asaj, sepse aty i redentizmi dhe grekët shojnë fotografi. Unë vetëm po e ilustroj, të gjithë këta që dalin, edhe pse janë pak në numër, para kuvendit të Macedonisë, qoftë kundër protestuesit, kundër gjuhës edhe kundër ndryshimit të emrit, a i keni vrejt ju ata të gjithë e mbajnë me vete flamurin me vergin. Më thënë, a është provokim me fotografi, sepse mediat greke janë këtu prezente i përcjellin për atje, dhe kjo është në fakt për Greqinë është i redentizëm. Por ajo që është po ashtu me rëndësi, që duhet qlirohemi, nuk duhet lejojnë një politikë moderne, qoftë e Greqisë apo e Maqedonisë, që një histori ose mitologi, ne nuk mund këthejemi tash në kohën e Aleksandrit, 360 vjetë para Krishtit, se para epokës të tonë. Sepse nuk është koha tash të shkojsh një ditë luftosh me elefanta. Është koha kur duhet të integrosh në botën progresive, moderne. Dhe këtu, bashkëpunimi rajonal, ka një interes që i jepet Greqisë dhe si e drejt nga BE-ja, edhe nga NATO-ja që të luan edhe një rol pra pak më të rëndësishëm në rajon, me që është shtet i që është shumë vite në NATO, është shumë vite në BE, dhe ajo e fundit masa që duhet meren. Aty nuk kemi ndo një shpallosje, por unë mendoj se në ndimat financiare, ekonomike, për shpejtimin e rrugës drejt NATO-s, drejt BE-s, këto janë çështje për të cilat mirë është të diskutohet dhe nëse ka pozitivitet dhe ka masë kritike pozitive, po, atëhere shansat e mira. Tani më veç në rjetet sociale është publikuar edhe deklarata e ndërmjetësit të OKB-s me tyunimis pas përfundimit të bisedimeve gjatë ditës së sotme që ka realizuar në Athinë dhe po ja lexoj në mënyrë integrale që dhe më në fund të japim nga një vlerësim. Pra, Metjunimis ka deklaruar se thot nuk do të shpalos gjithçka që ka përmbajnë idetë që a dorëzova të dy qeverive. Mendoj nuk është mirë unë të tregoj çka kam propozuar. Dy qeverit mund të shqyrtojnë idetë e tyre dhe mendojnë se do të shfrytëzojnë diçka prej ideve të mia. Asnjëherë nuk jap ide përfundimtare. Unë jam mediator dhe jo gjykatës dhe për këtë nuk jap ide përfundimtare, por për të mirat dhe për arritjen e një kompromisi. Me vëmendje kam dëgjuar ministrin Kocias dhe kolegët e tij, të cilët kanë disa mendime që duhet të merren parasysh. Do të shoh se çfarë ide kanë edhe në Shkup. Me siguri ka me vlerëson për takimet e nesërme që do të realizojnë në Shkup. Për të dyja palët duhet të gjejnë zgjidhje në bazë të ideve të tyre, ka theksuar Metjunimis pas përfundimit të vizitës zyrtare në Greqi. Marrë në përgjithësi është një deklaratë shpresdhënëse. Unë thash në fillim se ne jemi djeg prej qumshit, tash frim çdo gjë. Domethënë edhe te deklarata e Kociasit që janë definuar sferat për cilat duhet bisedohet, Nimici e konfirmon se ka sfera për cilat bisedohet, dhe tash nuk mund të harrojmë se shumë pala jonë bëni gafin më të madh me deklaratën e negociatorit maqedonis. Ne te Kociasi nuk kemi as defetizëm, as qëndrim se të pakalushme janë këto temat, ndërsa e kishim qëndrimin e Naumovskit, i cili mbas takimit me Nimicin tha se janë oferta jo dinjitoze. Do të thonë duhet gjithë këto të miren. Ashtu që tash nuk është kjo ndonjë shqetësim qëndrimi i Kociasit, qëndrimi i Nimicit është edhe më diplomatik. Është fakt se këtu negociohet, se bisedohet. Është fakt se do duhet gjinden teknika edhe mënyra se si gjithë ky proces të implementohet. Unë jam i sigurt se ajo pika e katërt në kupton veprimet të dy palëve, po sërëm ne veç kemi paralajmërime se do të ketë intervenime edhe infrastrukturore, se do të hapen pika treja kufitare, si që shofim se ndodh edhe me Bugarinë mas në shkrimit të marveshjes për fqinësi të mirë. Në më tonë, është një set aktivitetesh i cilja duhet të motivoj ti motivoj të dy palët. Mirë tha Ismeti, një prej motivime cilët Greqia i ka edhe cilët ishin pjesë edhe fjalimit
të Ciprasit janë ato sigretie duhet ta marrat rol të cilin për shkak të këtij kontesti nuk e ka pas në Ballkan. Çdo rajon I cili është inkorporuar në Union Evropian të Evropës Qendrore ose shteteve baltike I ka pas liderin e Evropës të vjetër kushtimisht e cila e ka qenë shtytësi I gjithë procesit këtu te ne për shkak të këtij kontesti Greqia nuk ka mund realisht Greqia nuk ka pas kontest vetëm me Maqedoninë ka pas me Shqipërinë ka pas një pjesë me Bugarinë ka kontest afër me Turqinë po ky kontest ka qenë ai më absurdi edhe nuk ka mund ta marrë atë rolin e lokomotivës të rajonit edhe pse e kishim në samitin e Selanikut po nuk për shkak të këtij kontesti sti nuk mundesh të ta marrë atë rol cilën e ka dashur edhe ka edhe cilën Ciprasi e paralajmëroi se do të tenton që ta marrë prap atë rol. Ashtu që nuk tash nuk shoh ndonjë shqetësim të madh ke ky qendrim, as që pa Kociasi ka qenë negativ. Mos harrojmë Kociasi prej fillimit, prej ndryshimit të pozitës të Maqedonisë, edhe në relacion me NATO-n, edhe Unionin Evropian, vokabullari I Kociasit ka qenë më pozitiv. Miqësor. Ka qenë më miqësor, edhe mendoj se është një shenjë një diplomati pak më të mirë, një diplomacie më të mirë, ose është rrit në mënyrë absolute dashuria në Parlamentin Grek, po diplomatët e kujdesshëm mendoj se çdo gjë e bëjnë me shkak. Ashtu që Finas. Mundet edhe kjo është pjesë e tendencave të qetësimit të opinionit publik edhe në Greqi. Mos harrojm, ne gjithë presim çka ndodh me 400 e shkurtit, më thinë, dhe paralajmërimit të asaj proteste masovike. Mundet është kjo një prej masave e cilët donë që ato të cilët I keq përdorin edhe informacione, se si që ndodhë Maqedoni, ne shofim ekspert lojlojshëm cilët dalin me disa qëndrime absurde në opinion, e njëta pun ndodhë edhe në Greqi. Oshtë obligim I madhë edhe pun shumë madhe cilët të dy qeverit duhet ta bëjnë periudën që vjenë, mundet kjo është një prej masave. Në më thënë, nuk është qetësuese për ne, nga ana tjetër është qetësuese për opinionin publik grek. Po, do të rismet pak më parë dhe përmenda se më nuk është e politika le ose merë. Ja dhe këtu dhe me tjunimi sot se nuk jam gjykatës, por jam mediator dhe le hapsir për të bashkëbiseduar, për të shkëmbyrë mendime se cili propozim do të ishte më I pranueshëm për të dyja palët. Unë mendoj se si që para lejmëru, kjo është edhe turneu I fundit I meqenimicit, pra në Athinë dhe Shkupë, për faktin se ka një marveshje si duket midis dy kryeministrave që faza tjetër e bisedimeve të shkon në nivel të ministrive të jashtme, me komisione kuptohet, edhe të ecin punët. Kjo çka do të thotë? Kjo njëkohësisht rolin e Kombeve të Bashkuara deri më tani, në përmjet me tjunimicit, tani në një mënyrë pra e marin edhe ministrit e jashtme për faktin se ndërhyrja tani është pak më e madhe e strukturave të BE-s, të shtetet bashkuat Amerikës, të NATO-s, edhe procedura këtu. Shikoni një diplomat I rryer ose me atë karierë që me tjunimit të paralajmëron edhe muajin kur do të zgjidhet problemi, ne mund të themi, si analist, s'marim dhe një përgjësi, mund themi edhe maje dhe prilë dhe mars, mirë po, një diplomati ati ka libri të thotë se në muajin prilë, po thua e se e pohonaj se do zgjidhet që është që emri, a e ka parasysh edhe, I ka parasysh gjitha këto pengesa, agenda do ketë pengesa. Unë jam optimist e di se ata të cilët duhet të asilin vendimin për fundimtar, nuk e kanë letë, mirë po përçmim pra të antarësimit Maqedonisë në NATO, edhe në BE, ose për të marrë datën e bisedimeve, diçka ndoshta edhe duhet kompromisi këtë e ka, Por ajo që më brengos pak, nuk më duket shumë I logjikshëm ose nuk është në nivel pak më intelektual dhe praktik debati në palën Maqedonase. Sikur më duket se shumë pak kanë vetbesim në identitet.
kanë krijuar një situatë, kuptohet nuk lem për gjithë kjo, të frikshme në vetvete. Në atë se dikush po na e merr identitetin, sikur ju duke se po ua grabit identitetin, që është dopsi. Secili prej neve, nëse e thot këtë fjali, se dikush po na e grabit, po na e merr identitetin, ajo është dopsi e jonë. Pastaj, merren shembuj se për shkak të ndryshimit të emrit të shtetit, kanë ndosë që kanë humbë, në më thonë, popuj të ndryshëm, ose fiset të ndryshme, që nuk është kjo për Maqedoni. Ne nuk në takon të mësojmë ata, por me që po meremi me këtë problem, e themi, një popull që ka identitet vetin, Maqedonas në këtë rast, dhe unë po e përsëris, ndoshta edhe në mediumet ndryshme, ka alfabetin e vetë, ka ndërtu pra një kulturë, sa do kudo identitare për vete, me universitete, me shkollim, arsimim, me akademi, prandaj nuk e di pse friksojnë edhe qytetarët e vetë, disa intelektual të papërgjegjshëm, dhe krijojnë tollovi aty ku nuk duhet. Etish, kërkesa për ndryshime të kushtetutës, shikoni, nëse ndryshon emri, edhe kërkohet që është fakt se ka irredentizëm, tash, duhet jemi dhe në fond të qartë, edhe duhet jemi të sinqertë, se ka irredentizëm në kuptimin kur preket në ekskluzivitet të disa momenteve, themi, historike ose figurave historike, ato punë qëndrojnë edhe në për tekste të shkollore, edhe tash, pra të duhet bisedohet, por në asnjë mënyrë pra nuk duhet të rritet shkalla e dyshimit në atë qka je, ose qëfar ndihesh. Sepse në qofë se luhatesh në vetë vete, atëhere dikush edhe forcat që janë radikale, ekstreme në Greqi, ose edhe këtu e shfrytëzojnë këtë moment, dhe me të vërtetë është mëkat shumë i madhë mos t'i takojsh një familje të madhe evropiane ose NATO-s, vetëm se duhet të hapish debat pa kufi i kujt është Aleksandri i Madh, punë e madhe. Zotë Arbert, nëse shkojmë në ato senatarmen, do të rritet edhe nivelli, formati bashkëbiseduese, si që është edhe një për nga propozime që të jenë nga Ministria e Punëve të Jashtme të dy vendeve. Këtu gjithse si do të kësha përmend prapë, do të isha rikëthyër në qështje në emrit, ku ponshë dhe këj lajmë sot u liferuan nga Athina, ku thotë se me këmbugullësi pala greke kërkon që emri, cili do të qoftë emër i ri i Maqedonisë, të përdoret vetëm në gjuhën originale. Me këtë rast, ata japin shembullin e disa shteteve, sidomos ish republikave sovjetike, që nuk përkthehen në asnjë gjuhë tjetër, po janë vetëm në gjuhën originale, ku përmendet Tataristan, Uzbekistan, Kazakistan, që mbajnë prapas shtesën stan, dhe vetëm i shtohet ajo më parë. Kur flasim gjithnjë për emrin, këtu është emri, përdorimi i tij, identiteti, gjuha, përdorimi tregtar, akronimet dhe shenja. Kërkon një lëpëz më të gjerë të ekspertëve të kryqës e ekspertëve se... Gjithsesi se kërkon... Ka fushën edhe të veprimit specifik. Kjo përqasjen ndaj emrit shtetit, mos përkthimit, kjo nuk është referume prej burimeve zyrtare. Kjo është një opinion cili në Greqi rotullohet, se duhet të shohim edhe logjikën mbas gjithë kësaj. Tash prononcimi grek edhe Maqedonas i emrit është relativisht në ndëgjume i njëjtë, atë ku do të ishte, atë do të ishte edhe më problematike. Do të ishte edhe më problematike për ato të cilët thuin se ka tendenca irredentiste. Unë do të them me faktin që niveli i komunikimit edhe i gjetjes disa solucioneve cilët janë edhe teknike, kjo për shenjën
bile edhe tregtare, automobilistike. Akronime, po, pa, ka një qështje, pa, qështje cilat u takojnë profesionistëve dhe besoj se këtu do të gjenë mënyrën si të kalajt, po pikrisht për shkak të asaj edhe bie nivelin komunikimi ndërmjet ministrive se frekuence e bisedimeve është shumë e madhe. Më thonë, qëtërësht ju të keni takim një herë në tre muj me një micin, dalë një propozim, pa e të këthet ministri, bisedohet, dilet me qëndrim, është procedur e nga dashme. Me vetë faktin se niveli është transferu të ministri të jashtme, ato nuk kanë përcaktim sa grupe ekspertësh mund të përcaktojnë, për cilët lami do t'i përcaktojnë, dhe me thonë, gjithë resurset shtetënore mund të vendohen pas nevojave të ministrive të jashtme, edhe t'i hynë një dinamike shumë matë madhe të bashkëpunimit. Ashtu që ato pjesë realisht nuk më shqetësojnë. Ato janë, mund t'jene dhe shumë problematike, shumë shqetësuse, për shembull, si do të shënohet prodhimi i groshës tetove, sa që këndë groshë tetove e Republikës Veriore, ose ka do terminet cile do duhet sqarohen. Po, kjo të ngelte në nivelin e nimicit, për këtë do nevojit e shenë 30 vjetë. Kur për një qështje cile ka të bëj me emrin, po dinamika ka qene nga dalshme, mund të paramendoni sa do t'ishte problematike dhe nga dalsuse që të arrijet në një kompromis, ku këto pytje shumë ma teknike, ma profesionale janë pytje. Mendoj se pikrisht ajo është edhe shkaku që ministrit e jashtme e kanë marë obligimin dhe autorizimin prej kryeministrave që të vazhdojnë, edhe besoj se ato dinamiken do të përshpejtojnë, se kush për ekspertve në atë lamin e vete. Kuptohet gjithë një jo zyrtarisht në opinion janë përfolur disa propozimet të riemrimit të Maqedonisë së Ardhmes, si që është Republika e Maqedonisë së Re, Republika e Maqedonisë në Klapa, Shkupi, Republika e Vardarit, ka dhe dy propozime tjera. Zotë Ismet, cilë është mendimi juaj, se cilë do të ishte zgjidhja më e mirë për riemrimin e shtetit, gjithnjë duke patur parasysh për bënje multietnike të Maqedonisë? Po, në... Apo të jem më konkret, a do të kishtë ndo një zgjidhje që do të ishte e pranume të klasin për palet e mbrenshme, si për palen shqiptare dhe atë Maqedonas? Partit politike shqiptare, më më kujtohet qysh kur kam qenë aktiv bashkë me partin, kuptohet PPD, atëherë, u hapë që është emrit, dhe ajo që ne me kohë e kemi sinjalizu dhe kemi thonë, deklarim, në opinion ka qenë dhe qëndrim, në asë një mënyrë mos pranohet emër Slavu Maqedoni. Sepse me këtë emër, me automatizëm, përjashtohen Shqiptarët në Maqedoni, dhe me thanë. Gjdo emër tjetër, po sigurisht këto propozime që tani dali, si 5 propozime, nuk paraqisin problem për Shqiptarët. Unë po e shofë se duket bile dhe në palën Maqedona se më shumë porotullohet Republika Maqedonia e Re, që edhe disa intelektual, ekspert, shqiptar, në disa mënyra kështu e kanë shpjegu se do t'ishte më mirë. Po ashtu si pas me edhe Republika Maqedonis në Klap ose Tire Shkup nuk është në një zgjidhje e keqe. Më duke se me këtë propozime dhe është shkuar, por me vones në samitin e NATO-s në Bukuresht në 2008-ën. Dhe këtu, dhe me thënë, së është problem që lido emër që propozohet për e këtyre 5 propozimeve, unë po mendoj se edhe më tutje do jetë problemi në qështje të cilat du të kualifikohen si redentizm dhe jo i redentizm dhe për ndryshimet të cilat do të kërkojnë pra që të ndryshohet ndoshta dhe kushtetuta. Dhe këtu është rezistenca është më e madhe, por po kthehemi ke pyetja juaj, përgjigja shumë e shkurt është, nga këto 5 propozime, dhe me thënë, pala shqiptare
nuk ka nevojë ndoshta ti kontestoj. Zoti Albert, cili është vlerësimi juaj? A duhet politikbërja shqiptare në Maqedoni, po pse edhe jo ajo intelektuale, të del me ndonjë propozim, apo së pak të se këto propozime janë të pranueshme edhe për shqiptarët në Maqedoni? Apo ndoshta nuk është kjo? Se elita si politike, si intelektuale shqiptare, kupton atë momentin emocional të kësaj çështje me bashkëtetarët tonë Maqedonës, se mendoj se edhe për 25 vite me radhë, përveç disa ekskurzioneve që janë bërë në për kampanja dhe fushata politike, ku janë dhënë deklaratat pa matur, mendoj se shqiptarët kanë marrë një qëndrim shumë korrekt ndaj këtij kontesti, po kanë qenë shumë edhe neutral për derisa ky kontest filloi të ketë influencë direkte edhe në proceset e integrimeve euroatlantike. Unë mendoj se intelektualet shqiptarë, po edhe politikanët shqiptarë kanë obligim tash ta marrin për obligim t'ja sqarojnë edhe opinionit Maqedonas jo vetëm nevojën, po edhe përfitimet, po edhe kvantumin minimal të efekteve negative cilat mund këto kompromise të kenë ndaj bashkëtarëve ton Maqedonas. Është një interes të gjithve neve që kjo çështje të përmbyllet. Shqiptarët e kanë integrimin e euroatlantike, i kanë qëllim të pakontestueshëm, edhe mendoj se çdo veprim i cili do ta ndihmonte tash te kalimin e këtij kontesti, do të ishte veprim edhe i matur, edhe serios, edhe politikisht i qelluar për gjithë si intelektualëve ashtu edhe politikanëve shqiptar, duke marrë parasysh tash atë momentin e emocional i cili realisht është prezent, veçanërisht mbas një shpërlarje të runit cilën në mënyrë intenzive e bënte qeveria e kaluame me atë procesin e antikvizimit. Kur thundi ju Maqedonia e Re, tash është kontest, çështja është ato quhet Republika e Maqedonisë të Re ose Republika Maqedonie, Republika e Re e Maqedonisë. Se nëse ju thoni Republika e Re e Maqedonisë, duhet të ketë Republikë të Vjetër të Maqedonisë. Republikë e Vjetër të Maqedonisë nuk ka, po ka pas një mbretëri të Maqedonisë. Po kur pala greke flet për iridentizmin, qëllimi i saj është mos tendenca e marrjes e vetë identifikimit bashkëtarëve tonë Maqedonas me Maqedonasit antik. Pikrisht ai identifikim me Maqedonasit antik është ajo të cilën greket e prezentojnë si iridentizëm, se ju nëse synoni se jeni pasardhësit e Aleksandrit të Madh, ju në një periudhë të ardhshme, tash kjo është sqarimi grek, në një periudhë të ardhshme mund të kërkoni që edhe territoret të cilët kanë qenë pjesë e mbretërisë të Aleksandrit të Madh, ti prezentoni si territore tuja, pasi do të shkoni në Derindi. Jo në mundet kështu të palogjikshme, për një qytetar normal, mundet është absurde edhe të mendohet se Maqedonia e realisht paraqet një rrezik territorial për Greqinë, po diplomacia ndërkombëtare i ka do vizione pak më afatgjate. Tash ka pas raste në botë ku në një fuqi super e madhe e ka përdorë në kontest në një fuqi goxha të vogël për të ballafaqu me një fuqi më të vogël se ato. Do të thonë gjithë janë këto dilema të cilat grekët në mënyrë shumë profesionale, shumë diplomatike, edhe i prezentojnë para partnerve ton euroatlantik, edhe mendoj se në këto spaku gjatë periudës të antikvizimit ma që një cili ka ndodhë, i kanë përdorën në mënyrë maksimale edhe për benefitin e vetë. Edhe tash ne jemi në situatë ku në krasim me pozitat negociuse që kemi pas 2008-ën, tash duke kemi situatën ashtë dëvolishme, rethana që shumë matë mira, po situata nuk është aq e vëlliqme. Ismeti duhet ta mbajmë, në parlament ka pas propozim që ndrohet emri të bëhet Republika Maqedonis, në klapa Shkupi, para 20 e sa vjetë, të ishte përmbyllë atëherë kjo çështje, ne do të ishim Union Evropian para 2-13 vjetë. Dhe më thonë, edhe momenti duhet të shifet cili ashtë, qka mund ndodhë ma mirë, në tarshmen, që do të ishte në benefitin tonë, që unë kam dilema serioze se diçka më mirë mund ndodh mbas 10 vjet, po pozita jo negociuese të jetë më e mirë. Edhe gjithë janë këto argumente që ne e kemi obligim, mendoj e kemi obligim moral, po edhe politik që bashkëtarëve tonë Maqedonas t'ua prezantojmë në mënyrë objektive, jo me tendencë,
me qëllime shumë më të mirë, shumë të mira, me qëllim që ky problem të i kalohet Maqedoni, po edhe politikanët, edhe qeveria ta marrë guximin ose të inkurajojmë që të vazhdojnë me këtë tempo edhe me këtë përkushtueshmëri, cilën e kanë që të i kalohet problemi. Sipas meja është qëndrimi edhe shumë njerëzve që njoftë cilët miren me këto çështje, realisht kockat jenë në mënyrë më të mirë, maksimalisht më të mirë jonë të vendume tash. Nuk shof sinqerisht në një pozit tjetër, e cila do të ishte më e evolueshme, po të ishte atë kalim moment. Po, si vetëm pak një ndërhyrje sa për të përkujtu. Kam një dozë unë të rezervës të frigës se vëmëro dhe pëmëneja më spoluën prapë në një rol destruktiv që mund të tentoj të aprish këtë renditje që themi një të figurave dhe të ngjarjeve si po zhvillohen, se më kujtohet pas samitit të Bukureshti 2008, lideri vëmëro dhe pëmëneja, ose kjo struktur e vëmëros, nuk e shfryzoj edhe një tajmin tjetër që ju dha prej presidentit atëhershëm Bush, edhe tre muaj ta mendojnë mirë pra ose të tërhiqen prej antikuizitetit, edhe t'ju jepet një shans që në nivel të ambasadorve në Bruxelles të zgjidhet problemi, dhe me thonë pas samitit. Për kundrazi, dhe me thonë destruktiviteti sa është pune keqe në politikë ose në diplomaci, ata, nëse ju kujtohet, atë premiri atëherë Shëngujës kishë palë zgjedhje. Men që të punoj në këtë drejtim, edhe prezentej projektin shkupitim e 4 minutë. Edhe në opinionin dori këtë. Tani, me sigurisht, së du të aprish konceptin të uajun, tani kemi disa sinjale se prapë si kur problemin duen të ahudhin në një problem tjetër, pra çështjen e emrit, kjo që po ndodhë tani me këto amandamento ose me gjuhën, Shqipe, përdorimin e gjuhës Shqipe ose avansimin, më thëmë të kryojnë një tensionim tani Shqiptaro-Macedonas, që ta pengojnë edhe po, zotrismet, kohet të fundit nuk kanë munguar edhe sinjalet, mesajet, në veçantin nga Bruxelli dhe Washingtoni, se sa i përket gjithë se qështje se emrit, për fatë të kesh nuk ka plan B, është plani A, dhe prandaj ulluni dhe zgjidhe një problemin, se nuk ka alternativ tjetër. Jo, unë e di se nuk do të kenë as potencial, as kapacitet për ta pengu krejt këto forcat destruktive, të cilët janë pra produktet të vëmërot dhe pëmënes, edhe përsa jo udhësia ndryshe e ka vokabularin, por e kam fjallin si tendencë për ndryshe një forcë marginale edhe këtu, edhe në Greqi, deri në fund të qëndrojnë në pozicionet e tyre, që mos të pranojnë kur farë zgjidhje, se është karakteristike. Ka informacione se edhe Macedonas, në Macedoninë veriore, në Greqinë veriore, pra Macedonas, të cilët mendohet se janë Macedonas, dhe për të cilët disa shumë duen pra që të brengosen për pozicionin e tyre, ata vetë kanë marë pjesë në protestën e Selanikut. Dhe ata nuk kanë treguar në interesim, në me thënë, nuk të regojnë interesim për të zhjithë qështja e ose kontestin. E dini pse? Për shkak të pronave. Sepse ata duen që edhe matutje, pra të i zotrojnë ato pronat të cilat i kanë, dhe nuk e kanë dërmen dhe s'kanë do një vullnet që ato pronat i ndajnë me ata Macedonas të cilat janë shprëngull në përbot ose janë këtu në Macedonas. Zotë Albert, fjala me profolur gjatë negociatave për zgjidhjen e çështjes emrit domen se është fjala arritje e konsensusit. Për arritjen e një konsensusit të domosdoshëm u folën në takimin e fundit të liderëve të mbajtur të shtunën.
A është vështirë të arrijet një konsensus i gjërë, kur dihet qëndrimi diametralisht i kundërt i pozitës dhe opozitës maqedonase, sa i përket zgjidhjes së këtij problemi? Unë nuk jam aq pesimist se mund të arrijet një konsensus më i gjatë. Nuk shoh edhe gatishmëri dhe kapacitet, po edhe qëndrime të cilët mbajnë të besoj se tash opozita maqedonase do të hudhet në mënyrën e veprimit që ne ka bënë të kaluamen. Sigurisht që ato janë politikanë, do të tentojnë t'i lajnë vetë vetës një rezervë për në të ardhmen, mbas të kalimit këti kontestit të përdorin për përfitimet e tyre politike. Mendoj se biseda është zhvillu në atë drejtim ndërmjet liderve, sa që edhe pozita e tashme ka tentu mos i lej, në më thënë, hapsir aqë të madhe, që ajo të keqë përdoret në të ardhmen, pra ndër edhe qëndrimi i liderit të rritë vëmëro dhe pëmënes, ishte se ato e inkurajon qeverin, që të gjej zgjidhje dhe kompromis me mbrojtjen e interesave. Se ato janë çdo herë, se vëmëro dhe pëmëne është dojrë në mbrojtjen e interesave komtar, po asë një rapal nuk i definon që janë intereset komtar, se objektivisht janë të ndryshme për të dy palet. Nuk presë, për mu shqecimi maj matë është, a do të tentoj edhe në qëfar mënirë mund të tentoj Ivanovit të obstruoj këtë proces, për shkak të pozitës kushtetuese cilën e ka, e pam që a ndodhi me ligjin për gjuhët, edhe është i vendishëm, edhe opozita është e vendishme, sa i ligjë mund të prolongohet, por përderi sa shumica është e gatshme të votoj, dhe me të da i ligjë nuk mund të kontestohet. Kjo është qështje teknike, kur dhe të vjenaj në fazë votimi. Dhe me të da, po kjo ishte një veprim i Ivanovit, duke i ditë këto fakte, duke i ditë këto fakte, a je bërjat, edhe i dha një, si tem, një, u bë një shtytës i vëmëro dhe pëmënes, tash ta blokoj procesin me 35.000 amandmane, a ato të një të mpun me amandmane të mundeshin të bëjnë edhe para 3 javësh, po atër nuk kishin nga dishmëri. Pra ndej, shpresoj se në periudën që vion nuk do të kemi ekskurzionën politike të Ivanovit, ashtu si që ka bënë të kalumen, uroj që tjetë shumë i matun edhe sa ma pak të punoj se eksperienca nga kam su se sa ma shumë aj del me veprime politike ma shumë tensionohet. Situata nga ana tjetër, mendoj se opozita tash është një fazë shumë delikate, jo vetëm për çështjen e emrit, mendoj se për çështjen e emrit i kanë marrë edhe inkurajimet edhe si them, sugjerimet edhe për partnerve tonë në Euroatlantik, e dim se në cilën situatë gjindet ajo parti edhe ish leadershipi i saj, në më tonë kanë dilema shumë të mëdhaja, po edhe nëse vazhdojnë me kontestimin e ligjit për gjuhët, a i do tjetë një dam shumë ma fatgjat për ato, gjithë liderët shqiptar u avëndun dije se atë që e bëjnë është e gabushme, nga se është shumë e qarë, se në vaqoni të dvishëm pushtet pa parti politike shqiptare është pa mundme, a unë mendoj se dhe kapaciteti shqiptarve t'i harojnë disa veprimet kalumes është limitu, ashtu që çdo veprim i pamatën e tyre, çdo veprim do të ketë pasojë afatgjate. Po mendoj se ato janë të vetëdijshëm për atë. Prandaj edhe fjalori i cilën e përdorin është shumë më i butë, nuk është fjalor i cilën ne e mbajmë mend para 20 vitesh. Kur jemi të opozita, një pyetje e përbashkët. Pse u anashkalua opozita shqiptare në takimin e liderëve? Dhe është kjo e drejtë? Se kishte edhe reagime nga vetë krerët e partive opozitare shqiptare? Si pas një principi ose parimi duështë që tjetë prezente edhe opozita shqiptare. Mirë po, ajo që neve në brengos në këtë kohë ndodhi dhe përqarja dhe ndarja në opozitën shqiptare, që ka kundër efektet e veta pra dhe në politikë bërje. Bires në këtë situatë kur do të intensifikohen edhe më tutje bisedimet, rrasë qështje se emrit për jo dhe për gjuhën problemet që po paraqiten, nuk është shumë luks, ose është luks në fakt të merresh tash me vetë vetin. Dhe të dy partit opozitare tani më shumë po meren se si do t'i organizojnë kongreset e tyre, si do t'i të i kalojnë problemet brenda për brenda, nga ana tjetër në skenën politike me përmasa ndërkombëtare tani,
Po ndodhin çështje ose do të ndodhin çështje të cilat janë shumë kruciale, shumë të rëndësishme. Merreni me mend ju këto 6 muaj kur duhet pra të krijohet pozicion, të ndryshohet emri, të merret ftesa për NATO, të jepen të mundësia e bisedimeve negociatat me BE-n, dy partit opozitare merren me organizimin e kongreseve. Por prapë se prapë, a duhet ata të jenë prezente? Po, me parimisht duhet. Parimisht ata duhet i. Parimisht ato duhet jenë, mendoj se me inercion, partia cile kështë grupin parlamentar matë matë opozitare, do të ishte aty, mos ndote ajo që ndodhi brenda besës, e mendoj se besoj se edhe frige atyre cile të kanë organizuat, të akim ka qenë se ajo tem, tash kur dhe fillon të kontesti, pse më këthirë mu, nuk e këthirë atë, qetrin do të defokuson të opinionin prej asaj bisede e cile është bë. Kjo nuk e parandalon opozitën shqiptare që të marë qëndrim ose të organizohet lidur me këtë qështje. Se realisht, nëse dy partit kushtimisht Maqedonë e matë më dha e janë në biseda, është shumice e popullit Maqedonë. Aty, e tash analoge, me atë duhet jetë shumice e popullatë shqiptare, aty në përmjet subjekte politike shqiptare. Është qëtër qështje se momentin nuk është i goditur lidhe me këtë temë, lidhe me këtë qështje, po nga ana qeter nuk i parandelon kërkush ato që të organizohen. Ato nuk janë numër i vogël deputetësh, mund të miren vesh që në këto takime, se nuk mund të shkoj çdo lider, më sërëm, ne kemi 3-4 lider subjekte politike shqiptare, cilët janë jashtë shumicës tash. E tash hupet poenta e takimit i cili duhet tjetë im sheft, i cili duhet tjetë strategjik, i cili ku duhet marrin qëndrime lideret politik lidur me një qështje e cilja është shumë senzitive. Edhe është me relevancë, edhe ka tempon e vetë. Tempon, të ishte kjo qështje cilë mund të priste deri mbas kongreseve, besoj se dhe ta kishin shty për deri mbas kongreseve. Për ne shumë se dinamika këtu nuk pret, nimici nuk pret, vjen, shkon, ministrit e jashtë me fillojnë punën, edhe uroj që në mënyrë konstruktive gjithë palët, si pozita, ashtu edhe opozita shqiptare, ti qase kësa qështje, edhe të apin kontributin e vetë. Jo të realizujem vetëm drejtën e vetë, po të japin edhe kontributin e vetë, se është e pa punët. Dhe këtë drejtim në fakt edhe po e japin kontributin, opozita shqiptare po deklarohet mjaft shpesh se jemi që reforma, procesi... Shef, unë jam i vedishem se opozita shqiptare të ishte kundërshtuese ndaj procesit negociatave për emnin, gjithsesi se gjeshin mënyrën e komunikimit. Ajo është e pakontestueshme se opozita shqiptare si shprehje e vullnetit, e si pozita, ashtu edhe opozita, si shprehje e vullnetit edhe qëllimit madhor shqiptar për integrim NATO dhe Unionin Evropian nuk ka qëndrime negative ndaj procesit. Ajo është e pakontestueshme, mendoj se edhe ajo ka qenë në një formë edhe një ventil shfryrës edhe për organizatorët, se e kanë ditë se edhe nëse ndodhë kjo, nuk do të kemi protestat a shqiptarve, pëse nuk marim pjesë në takim, kur qëllimi takimit është lehtësohet procesi i tekalimit kontestit me Greqinë. Po ajo nuk do me thonë se nuk duhet të organizohen ose të bini një qëndrim, ku do thujnë po në mëndë opozitës, do tjetë ky lidere kështu me në. Momente shumë interesante dhe për fatë të ke që qëndrime të kundër të kemi kur bëhet fjalë për organizimin e referendumit për çështjen e emrit, si në Maqedoni, po ashtu edhe në Greqi. Po ajo që ka është pak më brengosës e saj përket paljes Maqedona, se në Maqedoni është se dy partnerët e koalicionit kanë qëndrim të kundër të saj përket organizimit të referendumit. Partnerët qeveritarë. Po, partnerët qeveritarë. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim vlerësojnë se mbajtja e referendumit eventual në Maqedoni do të stërzgjate kohën e zgjidhjes së problemit, ndërka që lideri LSDM-s, faktikisht kryeministri Zoran Zaev, thosë se referendumi duhet të mbajtë. Kjo është qëndrimi i palës maqedonase. Sa i përket të pala greke, kryeministri Tsipras është kundër mbajtjes së referendumit dhe ai më tepër fokusohet në arritjen e një konsensusi të gjerë, ndërsa opozita greke dhe disa partnerë të koalicionit që janë së bashku me Tsiprasin, kërkojnë domosdoshmërisht mbajtjen e referendumit.
Çka do të ishte mbajtja dhe çka jo mos mbajtja referendumit? Prapë është ajo pjesë politike, në Greqi edhe me mbajtje referendum ai nuk është obligues. Domethënë ai do të ishte këshillues, edhe ai mund edhe të mbahet, por nëse arrihet ndonjë konsensus më i gjerë, unë nuk besoj se do të mbahet, se është në autoritetin e qeverisë të Greqisë që të vendosë për këtë çështje. A eventualisht nëse arrihet konsensus më i madh nuk do të ketë edhe shqetësime lidhur me atë punë. Po duhet të marim për basë se bëhet fjalë për një skenë politike vibrante, ku kemi pas ndryshime radikale, ma radikale si në Maqedoni. Kryeministri i Greqisë është një parti e cilë nuk ka qenë pjesë e skenës politike 15. Po në Greqisë nuk duhet të harrojmë edhe faktin e ndikimit të kishës ortodokse greke. Po kisha ortodokse mbajti një qëndrim relativisht të matun, po mori edhe një ligjerat shumë serioze edhe për kryeministri Tsipras, ku ato thanë se i përmbajnë, për nuk marrin pjesë në organizimin e protestës. Ma që një qështja është tjetër, nëse i shifni qëndrimet e dy partnerëve të koalicionit, nuk flasin për një dimenzionin kohort njëjtë. Nuk folet për dimenzion kohort njëjtë aty. Nëse thuaj se qështja do të kalojë deri në prill, e nëse thuaj se duhet mbahet referendumi, ai nuk nënkupton se duhet mbahet deri në prill referendumi, se deri në prill s'mund të mbahet. S'mund mbahet. Ka afate ligjore. Ka afate ligjore, minimum 60 ditë, maksimum 90 ditë. Domethënë nëse duhet mbahet në prill, referendumi duhet shpallet nesër. Që të mund të arrihet mbahet në prill. Domethënë teknikisht është e pamundshme të mbahet. Po unë e kuptoj edhe nevojën e partive politike më të mëdha Maqedonase për hir të barës edhe të peshës të cilën do ta mbajnë me arritjen eventuale të konsenzusit, të peshës politike dhe morale që do ta ketë. Ashtu që mundet ai referendum të mbahet edhe një fazë më të vonshme, nuk është e kontestueshme se mund mbahet. Ashtu që nëse nisni prej qëndrimit se referendum s'duhet para zgjedhjes të kontestit e mund të mbahet më vonë, nuk do shifni se nuk ka ndonjë kundërshtim serioz. Po prapë them, edhe ato janë politikanë edhe fjalët i përdorin në mënyrën në cilën e kanë, po realisht që në qëndrimi dhe vendimin dhe duhet të asilë qeveria, pavarësisht a do të kemi referendum ose jo. Këtë teknike që duhet të përmbushen, po në nëzë. Mendoj që kjo varët edhe nga jo se sa vëmëro dhe përmëneja do të jetë inkluzive në këtë qështë. Nëse do arrijet pajtim për një emër ose për një zgjidhje në mes të lese dhe mës pa një qeveritare edhe vëmëro dhe përmëneja së opozitare, se kjo qështje mund të zgjidhet ose të përfundoj në parlament, atëherë edhe mund të rriqen nga kjo qëndrim, sepse të dy këto parti të mëdha Maqedona, se në vargun e vetë të parti, kanë parti tjera, që me automatizëm përfshihet vullneti absoluti i popullit Maqedonas, ke shqiptarët kuptohet kjo problem fare nuk është kontestu dhe në qo se VMRO dhe PMN-ja merë qëndrim pak ma inkluziv, dhe me thamë, merë përgjegjësi në përmes, sepse ka një numër të deputetve që ka në relevansë me gjithate, atëhere referendumi do të mbetet vetëm si një deklarim për përgadit terenin të apërgjegjësi. Edhe të potencujmë që ne po se po duhet mbajmë referendum në Maqedoni për të antarësumë në ato. Në më thonë, është obligim kushtetus. Mundet do të bëjt në i kombinim. Ashtu që unë prej asni politikanin qeveri nuk kemë të komendigju se referendumi është para kusht për lidhjen e marveshtjes. Edhe nuk është. Qështjen e referendumit e sharum. Në ngellet të sharum vetëm edhe qështjen e përgjithsis. Duhet të mbajt përgjithsi individuale, përgjithsi kolektive, se aji që do të zhjith problem në qështjes për Maqedoni. Shif, aji ose do të ketë përgjithsi individuale, ose do të ketë benefit individual. Në me thonë varet si do të prezentohet edhe si do të jetë kompromisi. Nëse arjetë kompromisi, te kalohet kjo blokat, Maqedonia bëhet antare NATO-s, fillon negociatat për Union Evropian, fillojnë investimet, përmisohet kualiteti jetës, a sigurisht që ato që dhe dhe të... Po dhe po flitet se përgjithsia duhet të mbahet nga elitat politike, po më konkretisht. Ja, këtu kuptohet, përgjithsinë më të madhe do të ketë kryeministri me qeverinë,
Por unë mendoj se është edhe koha të paralajmërohen disa benefite të cilat fitohen me kompromisin që do bëhet për emrin dhe hyrje në NATO dhe në BE. Çfarë është kjo? Unë mendoj se është koha të paralajmërohen përkraje financiare, investime, për të cilat pra qytetarët janë jetësisht të interesuar, më thanë përmirësimi i standardit jetës e kështu me radhë, pastaj është mirë këtu të kërkohet, të insistohet që edhe Akademia Shkencave dhe Arteve të deklarohet në aspektin shkencoro-politik çështjen e emrit, të organizohet ndoshta edhe tryeza në të cilat do të bisedohet pak më shumë, duhet të hapet edhe një infoqendër, themi NATO infoqendër, ose NATO infoqendër, ku do të liferohen sa më shumë dhëna, sa më shumë informaciona, se çka do të thotë aderimi në NATO dhe në BE, edhe këto janë çështje për të cilat, sepse qytetari i rëndomt, a i pyet, çfarë fitoj unë në qovë se zgjidhet emri, çështja emrit dhe antarësohet shteti në NATO dhe në BE. Se fundit, gjithë qytetar është i organizuar, pra qovë si komba, pas është si politikisht, mirë po në moment fundit, a i mendon edhe për vetë vetin, a i si qytetar, çfarë fiton prej krejt kësaj që duhet ndodhë. Eksperti grek për Ballkanin Stavros Dimas që mban një qëndrim për zgjidhje së problemit të me emrin me Greqinë, me një artikull autorial ka dhënë paralajmërime shqetësuese për efektin e mundur domino në Ballkan në rast se dështimet për emrin dështojnë midis Maqedonisë dhe Greqisë, ku a priori përmend Shqipërinë e Madhe dhe Bullgarinë e Madhe. Mund të ketë një egzagerim të situatës të stres kaqshme në rast të dështimit të bisedimeve, apo... Shef, realisht, mos të kalimi këti problemi, ne e pam, se këto 25 viteve, që në rështë 10 vite të fundit, me lërgimin e skajshëm prej perspektivave euroatlantike, shkaktun tensionet mbrendshme, shkaktun një autokracit plot, shkaktun një bile do forma diktatoriale, kishte gjitha jo, edhe nëse edhe kjo nuk realizohet, ajo materia koezive e komuniteteve maqedonisë sigurisht që do të dobësohet edhe elementet cilët nuk e duan. Ekstendën do të tentojnë ta keqpërdorin. Unë mendoj se edhe ajo është mesazhi mbas qëndrimit të tij ashtu. Nëse ju keni një si kolektiv, si opinion, si publik në Maqedoni, gjithë komunitetet, keni një vizion NATO dhe Unioni Evropian, edhe ai vizion ndërpritet, është më së qartë, çdo qytetar maqedoni është i vetëdijshëm se mos të kalimi i këtij kontesti, domethënë ndërpritjet perspektivave euroatlantike të shtetit, domethënë ndërpritje e perspektivave për zhvillim, për ekonomi, për punësim, një periudhë kur kemi zbrazje të maqedonisë dhe largim trive, gjithsesi se ajo masa koezive e shoqërisë maqedonisë do të fillon dobësohet, edhe atë mund realisht të fillojnë të keqëpërdorin gjithë ato cilët kanë interes atë të ndajtë. E tash, a do tjetë Shqipëri, Bulgari, a do tjetë Greqi, Shqipëri, Bulgari, s'ka lidhje. Ato janë gjithë skenare. Unë mendoj se gjithë në qeveri, po edhe në opozit. Në këtë moment ja të vendishëm se Maqedonia plan B nuk ka. Kjo është plani A dhe është plani vetëm. Gjithë plane qere janë plane të paparashikushme. Nuk kuptu këtu edhe këtë verzion ose verzion e tjera. Po shkurt i kam parasysh pra analistët e ndryshëm edhe këto. Pra ndaj në para disa ditë që bashkë me Albertin kishim një takim me një analistë britanike Mia Marzo. Edhe i kanë këto shqetësime, mirë po jo rastisht establishmentit diplomatik, politik, euro-amerikan, NATO, janë në levizje. Janë në levizje pra që të zgjidhin problemin që sa më pak ose fare mos i lënë hapsir pra këtyre tezave të cilat në thojza po i quajtë erëta.
Dhe unë mendoj se nuk do lejohet, po e shohim pra se ardhja Stoltenbergut këtu si sekretar gjeneral, në fakt është porosi për ata të cilët mendojnë se do të bëjnë ndonjë tollovi apo diçka, unë mendoj se nuk kanë kapacitet. Po dhe kret në fund do t'ju kisha pyetur se a ka Maqedonia kapacitet politik që në këto kur e gjithë energjia duhet të përqendrohet në zgjidhjen e këtij problemi që po pengon aderimin e vendit në strukturat euroatlantike, të merrem edhe me problemin më aktual që po ndodh në parlamentin e Maqedonisë, siç përmendëm edhe disa gjatë emisionit, me bllokimin e miratimit të ligjit për gjuhët, me propozimin e 35.000 amendamenteve nga VMRO DPMNE-ja. Mirë, ajo 35.000 më për egzotik, nuk është ajo, mund t'jene 200.000, duke mos marë parasysh shpenzimet që vinë me atë, a shpenzimet si kohore, ashtu edhe materiale, për thashtë në këtë moment opozita, Maqedonës është në një udhkryq, a do të vazhdoj me avazin e vjetër, që unë besoj se për ta do tjetë i damshëm në një periudhë pak ma afatgjate, ose do të fillojnë në mënyrë pak ma serioze të reformohen mrenda vetë vetit, me qëllim që të bëjnë ma konkurente në tregun koalicionuse, në tregun e konkurences për të arsme. Nuk është kjo diçka që do të blokoj shtetin, as që do t'i blokoj negociatat me Greqinë. Një shtet ka shumë funksione, kjo është një prej funksioneve shtetit. As po edhe puna e parlamentit tash mund të blokohet me këtë. Uroj që periudën që vinë, ditët që vinë, të gjenë një farë solucionit që kjo qështje të kalohet. Unë sot ndigjova edhe mendimet disa ekspertve serios, bilet gjykatëse, gjykatës ndërkombëtare, ekspertë i njohur tash edhe në Boston, e cila e mbante qëndrimin se nuk mund edhe të intervenohet me amandmane tash në fazën e tretë të leximit, se kjo nuk është fazë e korrigjimit ligjit, kjo është fazë e kthyerjes ligjit, për shkak të qëndrimit presidentit, i cili është pjesë e ekzekutivit. Parlamenti është pushtet në vete, po pavarësisht prej kësaj, them prej kësaj dam, nuk besoj se shqiptarët mund të kenë dam prej kësaj, mund të vonohet procedura e sjelljes ligjit, pa ajo nuk mund të vonohet në pafundësi, nga ana tjetër damin më të madh do ta kenë ato cilët i bëjnë obstruksion në gjithë procesit, pra ne nuk kam parë ndonjë shqetësim edhe te subjektet politike shqiptare, po bile edhe fjalimet edhe këshillat e liderëve shqiptarë kanë qenë drejtuar nga VMRO dhe po më dhe se kjo që e bënd është gabim. Bje kohësh, së të fismet? 35.000 amendamente ato nuk kanë peshtemi juridike për të ndryshu diqka, për është një qëndrim politik që fatkesisht edhe kësaj radhe është promotor dhe nismëtar i kësaj Ivanovi. 27 prili amnestioni, amnestioni. Të gjitha këto, patkesisht ne patëm, kishim një kryetari cili inicioj pra probleme në pasojnë shumë. Këto 2 vite, gjdo paracitje publike e ti ka pas dëmë. Sepse aje politikën e bazon në një romantizm të ti, patriotik, të bazuar në artefakte, edhe është njëri u pak i humbër në ato qështje, dhe fare nuk e kap trendin ose nuk kyqet në politikën modernë. Ne këtu erdhëm edhe deri në fund të emisionit. Zotri Ismet, Zotri Albert, ju falenderit që ishte pjesëmarrës në debatin e argumentit. Mëndërqofshi, faleminderit. Shkues të nderuar, ndoqë që të debatin e drejt për drejt argument në TVM2, të cilin ja kushtuam negociatave për zgjidhjen e çështjes së emrit. Ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.